Këto ditë do të mbahet konferenca e parë e qeverisë shqiptare me Komisionin Europian, akt që shënon hapjen e negociatave midis Shqipërisë dhe Bashkimit Europian, hapje që në terma konkrete ndodhë në një kohë të dytë pas konferences së parë. Me këtë rast, në emër të Partisë Demokratike, e cila ka qenë dhe mbetet lokomotiv e proceseve të integrimit, shpreh mirënjohjen më të thellë dhe falënderimin më të përzemërt për Komisionin Europian dhe vendet anëtare të Bashkimit Europian për vendimin e tyre fisnik dhe miqësor ndaj Shqipërisë dhe shqiptarëve, aspiratave të tyre për integrimin e plot të vendit në Bashkimin Europian si e ardhmja më e shkëlqyer e tyre. Gjithashtu, unë siguroj Bashkimin Europian, Komisionin dhe vendet anëtare se Partia Demokratike sot në opozitë do mbështes dhe nesër në pushtet do të nërmarë dhe miratoj çdo akt, vendim, ligjë dhe reformë të nevojshme për avancimin e procesit të integrimit të vendit në Bashkimin Europian. Unë jam këtu gjithashtu për t'i kërkuar Edi Rams publikisht që në përgjigje të këtij vendimi fisnik të vendeve anëtare dhe Komisionit Europian të mos guxoj të provokoj partnerët tanë, por të deklaroj me njëherë se ai heq dorë përfumimisht nga ligji i amnistisë fiskale, kundër të cilit është shprehur haptas Komisioni Europian, janë shprehur qartë dhe vendet anëtare të BE-s, qoftë dhe me Karrige Bosh në takimin e tij të fundit, janë shprehur kundër dhe partnerët tanë jashtë BE-s janë shprehur kundër dhomat e tregtisë dhe biznesit të Shteteve të Bashkuara, Gjermanisë, Francës, Turqisë, dhomat e biznesit shqiptar. Edi Rama duhet të kuptojë se problemi më madhor që vendet anëtare të Bashkimit Evropian dhe partnerët tan kanë me Shqipërinë është kriminaliteti shqiptar dhe eksportimi i tij në vendet e tjera. Legalizimi i parave të krimit të shqiptarëve është mesazhi më i keq që u dërgohet këtyre vendeve, agjensive të tyre të zbatimit të ligjit dhe inkurajim i madh për organizatat kriminale shqiptare.